me shpronësime prej 7 euro në 2.000 euro të pronës publike. Sikur do të flesin një subjekt i ri politik me një alternativë, edhe do të ishim të gatshëm të ballafaqohemi për idetë e tyre. Po flasim me 3 subjekte politike që kanë qeverisur për 20 vite dhe nuk kanë bërë asgjë në përfundimin e rrugëve rajonale. Ju lutem mos më ndërprej. Lutem mos i ndërhyni tash. Me vëmendje. Po përmendin mirëmbajtjen e autostradës. Një projekt 1 miliard euro, i cili koston e ka pas në kilometër mbi 11 milion euro, me shpronësime prej 7 euro në 2.000 euro të pronës publike. Pra, këta mundohen të na shesin si suksesin e tyre kryesor dhe i njëjti po del tjetër i dështuar. Në cilën autostradë po ka shembje? Në atë që ju e keni ndërtuar apo jo? Dhe po, autostrada do të rregullohet, ka kontratë, në fakt tash është në proces çështja e mirëmbajtjes së autostradës dhe do të marrë fund një herë mirë. Me mirëmbajtjet e zakonshme e punë nuk kryhet, sepse aq që është bërë, saqë çdo rreshje e shiut potencialisht dhe urrëshet dhe del në autostradë. Kjo çështje do të marrë fund. Por le të ma thojnë këta cilën prej rrugëve rajonale kanë përfunduar. A kanë përfunduar rrugën për Podijev, rrugën për Mitrovic, rrugën për Pej, cilën rrugë rajonale kanë përfunduar këta që sot flasin për rrugët në Kosovë. Dhe po, ne do të investojmë dhe do të mbyllet autostrada Gjilani, Dejte dhe Ujbardh, do të mbyllet rruga lidhje autostradës Duhur-Banull, sepse është e gatshme tash veç për financim, sigurim financimit, do të bëhet rruga se është në përfundim, ka përfunduar projektimi në fakt e autostradë autoudhës së Dugaxhinit nga Prizreni, Gjakov, Deçan, Pej dhe Istog, dhe po ne do të investojmë edhe në Hekurudha. Mandati i parë ka qenë mandat për të hequr blokada dhe sabotimet e kontratat e dëmshme, i dyti është mandat i zhvillimit. Do të kryhet përfundimisht Hekurudha që lidh Gjakovën me Shkodrën, Hekurudha Prishtinë-Pej, linja 10 Hani Elezit Prishtinë-Leshak dhe do të bëjmë projektimin e linjës hekurudhore nga Xërza, e cila shpije përmes Suarekës në Ferizaj e Gjilan, si dhe linja hekurudhore Prishtinë-Aeroport. Te infrastruktura nuk kemi veç asfalt. Do të kemi edhe 5 diga të reja dhe do të kemi 2 resorte shumë të mëdha, një në Brezovic dhe tjetrin në Dugaxhin.